Kur shoh ekipet e tjera që vinë me politikan, me gjitha instancat dhe për stadiume dhe ne nuk pështetemi nga këto njerëz, më vjen keq, sepse Shkodra nuk është asnjë individi, Shkodra është e tanëve, Shkodra ka histori të madhe, Shkodra nuk është e një personit apo dy personave, Vllaznia është e tanë Shkodrës. Unë i përgëzoj djemtë, i përgëzoj djemtë sepse në qoftë do të isha në vend dytë do të vinte keq sepse kanë udhëheq shumicën e kampionatit, kanë bë lojna të mira, pa çka oscilacioneve që kena pas, dëmtimet që kena pas, duhet i përgëzoj djemtë edhe unë mendoj që e kemi meritu plotësisht vendin e parë. Frymëmarrje nuk mundem me thanë, jena me pikë barabarta me Elbasanin, po edhe 3 pikë mas kena Egnatin, janë 3 ekipe në garë për titull. Final Four shumë i fort, Final Four që duhet kena shumë kujdes, duhet sepse fillon kampionati me 0, fillon kampionati 0, sigur janë 3 javë vetëm kampionat, dhe më thonë është një luftë, një kampionat i çmendur. Duhet të ruajmë qetësinë, të mbledhim forcat, të organizohena, të jena në qetë, stërvitena mirë. Në këto momente na duhet qetësia, na duhet të jemi shumë të përqendruar sepse thash, jemi 0 pikë, janë 9 pikë në lojë, jemi në garë gjithë ekipet. Jo, Ara shënoj, e përgëzoj shumë. E thash, mund të kishte pas minuta dhe më tepër, por mënyra se si ne lozim, Ara është një vinger natural, ne me 3-5-2, si ku bazin, ashtu dhe Ara i kemi persekutu në thojza, sepse s'janë rolet e tija. Ara më kërkojnë pushimin e nesër në rojë, sepse ishte i lollën, normalisht, sepse ka shumë vrapime me bua, nuk është një lojtar që mund të bëjë dhe fazën ofensive dhe defensive të njëjtën mënyrë. Kështu që e përgëzoj për ndeshjen e sotme. Është djalë i talentuar, duhet me ecë përpara, duhet me punu fort sepse e ka të ardhmen përpara. Mund ja dal Vllaznia tashmë? Po, ne e kemi fillu për me ja dal. Normalisht Kastrati dhe Bismarku na kanë prish goxha punë. Megjithatë, unë kam mjaft lojtarë aty që janë gatshëm me sakrifiku deri në pikën e fundit. Unë s'jam përplas, s'kena përplas me kërkën, ne jemi në futboll, losim futboll, mas 90 minutë që jemi tanë miq shok, pavarësisht me dikën më shumë, me dikën më pak, nuk ka, këtu është futboll, nuk është përplasje, nuk ka asgjë tjetër përveç futbollit.